Security in Europe is not just a matter for women. It includes women, but it's not just for women. Siguria në Evropë nuk është vetëm te gratë, i përfshin, po nuk është vetëm për ato. Ne duam të jetojmë në një botë ku shtetet më të mëdha mund t'i diktojnë rrugën e duhur shteteve të vogla. A duam të jetojmë në një botë që të privohet liria e njeriut? S'është bota që unë dua të jetoj, por as ju. Po përballemi me një situatë kritike, me ato që po ndodhi në Evropë. Ka një vit që Rusia ka sulmuar Ukrainën. Se di nëse e pat Lavrovin në Indi dhe teksa po fliste në një panel guxoi të thoshte se Rusia ka pasur vështirësi për të përballur me kërcënimet e luftës me Ukrainën. Këta po përpiqen ta rishkruajnë historinë, s'është bota që ne duam të jetojmë, pra cila është zgjidhja? Për ne Shtetet e Bashkuara të Amerikës duam të bashkëpunojmë me vende që janë si ne, të lirë, demokratik dhe me prosperitet. Jemi krenar që ju kemi ju shqiptarët, aleat në NATO, në Këshillin e Evropës, dhe duam t'ju citojmë heroin tuaj kombëtar Skënderbeun, bashkimi bën fuqinë.